Censi i popullsisë dhe banesave ka nisur edhe në qarkun e Lezhës. Prej ditës së hënë, 221 anketues kanë dalë në terrenet të tre bashkitë të këtij qarku për të regjistruar popullsinë rezidente dhe për të grumbulluar përmes vetë deklarimit të dhëna që lidhen me numrin e banorëve, etninë, gjuhën, fenë, ekonominë dhe standardin e jetesës. Drejtuesja e Instat për Lezhën, Mimoza Dushku, thotë se ky proces mjaft i rëndësishëm kërkon angazhim maksimal, ndërsa në teren janë konstatuar disa problematika të vogla në bashkinë e qytetit. Vetëm në qarkun e Lezhës, në bashkinë Lezhë, kemi qenë 19 anketues dhe 23 kontrollor. Procesi i censusit zgjat 6 javë në teren, anketuesit do shkojnë derë më derë, sipas metodologjisë së fundit do përdorin tabletët për marrjen e dhënave dhe informacioni që do merret është tërësisht konfidencial. Çfarë do të thotë konfidencial? Ka një ligj për censusin. Ligji miratuar nga Parlamenti Shqiptar, të dhëna që merren kodohen dhe nuk përdoren në asnjë mënyrë të veçanta për personat që marrin pjesë në census. Në bashkinë Lezhë mund të ketë probleme me ndarjen e zonave me anketues, po jemi në proces, është dita parë, normal që mund të ketë problematika, por besoj që nuk janë aq të vështira për penalizimin e vazhdimësisë së procesit sipas parashikimeve tonë. Procesi i anketimit për censin do të zgjas deri më 30 tetor dhe grupet e punës të shpëndarë në teren do të paraqiten në banesa, duke lënë edhe njoftimin për regjistrim.